Përshëndetje dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të flasim me atë se çfarë pritet të ndodh mes SPAK-ut dhe qeverisë, teksa kjo e fundit kërkon kontrollin e sistemit të drejtësisë, po ndërkohë nga ana tjetër Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë treguar praninë e tyre me vizitën e zyrtarit të Departamentit Amerikan të Drejtësisë pak ditë më parë, i cili ka kërkuar që qeveria të luftojë kartelet e drogës dhe krimin e organizuar. Për të folur për këto çështje ne kemi të ftuar avokatin e njohur Zaçe Islami. Zoti Islami, përshëndetje. Përshëndetje, jemi si Gjeta dhe ju falenderoj për ftesën. Zoti Islami, në optikën tuaj si avokat, si e shikoni në një linjë të përgjithshme, po themi, betejën mes qeverisë dhe SPAK-ut, teksa disa ditë më parë përmes ministrit të drejtësisë Ulsi Maja, qeveria propozoi disa formula për korrigjimin e sistemit të drejtësisë. Beteja nuk është midis SPAK-ut dhe qeverisë, beteja është midis SPAK-ut dhe komplet klasës politike të degeneruar, të korruptuar të Republikës së Shqipërisë. Beteja është shumë e ashpër dhe ato kartelet që theksuan zotëritë e Departamentit të Drejtësisë të Shtetit Bashkuara fillojnë të krerët e dy partive të mëdha, që janë një parti që është Partia e Punës së Shqipërisë, edhe vazhdojnë tek të tjerë. Pra, kartelet janë në politikë në Shqipëri, nuk është se janë si kartelet që ka karteli drogës në Meksik, për shembull, që s'ka lidhje me politikën. Këtu janë vetë politikanë, vetë ministrat, vetë kryeministri dhe kryeministrat paraardhës të tjera, pa përjashtim, të tërë mbështetës të karteleve të drogës, të importit dhe të prodhimit të drogës në Shqipëri. Shqipërinë e kanë bërë një Meksik të dytë për sa i përket drogës. Si mendoni, çfarë teknikash mund të përdorë klasa politike dhe ndoshta është duke përdorur për të kapur SPAK-un dhe sistemin e ri të drejtësisë, dhe nga ana tjetër si duhet të kundërpërgjigjet vetë SPAK-u nëse ka përpjekje konkrete për ta kapur apo për ta shantazhuar? Shiko, përpjekje për ta kapur dhe për ta shantazhuar ka pasur vazhdimisht, si nga Edi Rama dhe nga Sali Berisha. Ata me çdo kush duan të vënë SPAK-un në kontroll. Nuk do t'i arrijnë dot, sepse e kemi thënë dhe në intervista të tjera që SPAK-u nuk është krijesë e Edi Ramës, as e Sali Berishës, as e klasës politike shqiptare. SPAK-u është krijesë dhe institucion i ngritur, i financuar, i paguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përpasoj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk çojnë asnjë dollar di qoftë dëm për interesa X-it apo të Y-it, por këtë vepër, këtë strukturë e kanë ngritur me qëllim që të godasin komplet korrupsionin në Shqipëri. Dhe korrupsioni në Shqipëri nuk është në bazë, është në kokë, është në qendër. Në dash tek partia e Sali Berishës, te partiçka e Sali Berishës, partiçku votani ajo, ndash dhe tek rilindja e Edi Ramës, rilindja e Partisë Punës së Shqipërisë. Pra, këta janë një lloj, këta janë tregtarët e drogës dhe pikërisht këta e luftojnë SPAK-un. Nuk e arrin dot, kot lodhen, sepse shumë shpejt do marrë pushtetin në dorë qeveria teknike që është ndërtuar tuaj 20 ditë përpara, dhe këta do përfundojnë në koshin e plerave të historisë. Qoftë Salihu, qoftë Edi Rama dhe gjithë lukunit e tyre të ujqeve të qendrëve të tërbuar që kanë me vete, që i kanë siguruar në lista të mbyllura dhe menduan se me që do bëni këto zgjedhje, me që fitoi zgjedhjet Edi Rama, me që kanë bërë dhe pazarin me Sali Berishën, menduan që gjithçka e kanë në dorë ata, janë në rregull, me njëri tjetrin në rregull janë, thonë edhe punë e madhe. Ata e dinë mirë se ç'i pret. Ata do venë në burg. SPAK-u nuk preket nga kurkush, nuk ka forcë në botë që ta prek SPAK-un. A mendoni se qeveria teknike mund të krijohet me ndihmën e amerikanëve, duke qenë se vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë uruar deri më tani Edi Ramën për fitoren e zgjedhjeve të 11 majit? Nuk e bëre mirë pyetjen. Dhe do të them se nuk e bëre mirë. Zotëri, pse tua mund të krijohet kur unë po të them ka 20 ditë që është krijuar qeveria teknike? Jo, mund me ndihmën e amerikanëve.
Qeveria teknike është ngritur saktësisht me ndihmën amerikane. Është ngritur qeveria teknike me shqiptar nga diaspora, nga Amerika, nga Evropa dhe me shqiptar këtu brenda Shqipërisë, por jo nga pjesëmarrësit e këtyre banditëve të pasardhës të komunizmit, mbeturinave të komunizmit. Cili është roli i shqiptarëve në këtë rast, qoftë nga vendet e Evropës, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Pra, cili është roli i asaj diaspore e cila nuk e pranon në blok këtë lloj klase politike? Luftë e hapur, jo me armë, por luftë politike, diplomatike, në të tëra drejtimet, që kjo klasë politike të shkojë në koshin e plerave të historisë. Do ben në burg, ka mbaruar ajo punë, janë prerë letrat, janë bërë gati dosjet e tyre, si është tani është pritur që të veproj Spaku. Se di çfarë ka Spaku, se di çfarë ka ai Altin Dumani që nuk fillon arrestimet. Tani praktikisht nuk ka asnjë pengesë ligjore që ta pengoj dhe ta ndaloj të bëj arrestimet. Si është trembet, ose është me ta, ose trembet nga Saliu dhe nga Edi Rama. Po arsye objektive për të mos filluar arrestimet më tashti nuk ka. Para pak ditësh ambasada amerikane bëri një njoftim në rrjetet e saj sociale, por edhe në faqen e saj, ku theksonte që shqiptarët, nëse kanë informacion të caktuar, të denoncojnë te DEA amerikane trafikun e drogës dhe kokat e krimit organizuar. Ju si mendoni, çfarë mesazhi është ky i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pse ambasada amerikane e bën një njoftim të tillë për t'u adresuar te DEA amerikane dhe jo te organet ligjzbatuese shqiptare? DEA amerikane i ka të tëra gjërat gati, në qoftë se do shkoj, do inspektoj punën e Ministrisë e Drejtorisë së Policisë të Shtetit në Shqipëri. Sepse policia e shtetit e din dhe gurët e udhës, që është policia e shtetit që e shoqëron drogën, që nga mbjellja në për lughinat e lumenjve, e në për hyje, e në për vende të fsheta, deri tek importi i kokainës që vjen nga Meksika apo Kolumbia apo Ekuadori dhe shkarkohet në portin e Durrësit dhe shpërndahet. Policia e shtetit zotëri di gjithçka, të mos fshin pas gishtit, o të dalën me burëri, me ndershmëri, të denoncojnë nga krimi, në qoftë se janë ka ngelur në një pastër nga ata, se zakonisht këta që merren me këtë punë nuk janë pastër, kanë marrë para. Dhe ata narkotrafikantët i kanë në dorë, i kanë kastruar me fjalë të tjera, edhe ata nuk lëvizin dot. Prandaj ka ardhur DEA dhe shpresoj që DEA, duke marrë dokumentat në dorë, duke bërë kontrollin e hyrje daljeve në portin e Durrësit apo dhe hyrje daljet e shqiptarëve të njohur që merren me këtë punë, e ka fare kollaj që ti gjej dhe t'i arrestoj. Unë atë pres. Pak ditë më parë në Tiranë ishte një prej zyrtarëve kryesor të Departamentit Amerikan të Drejtësisë, i cili përcolli porositë e prokurorit të përgjithshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke i kërkuar qeverisë shqiptare që të luftojë kartelet e drogës dhe krimin organizuar. Ju si mendoni, çfarë mesazhi është ky nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe a mendoni se këtë radhë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shumë seriozisht për të luftuar krimin organizuar dhe trafikun e drogës në Shqipëri? Do e filloj nga fundi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë pasur dhe kanë dhe do ta kenë shumë seriozisht luftën kundër karteleve të drogës dhe narkotrafikantëve në Shqipëri. Por ka pasur besim që krijesa e prokurorisë posaçme, Spaku dhe BKH-ja do punojnë me ndershmëri dhe do kapin, do zbulojnë, do arrestojnë të tërë trafikantët e drogës, qoftë ata që janë në kupolën e qeverisë, siç është me fjala Taulant Balla me të tjerë, qoftë edhe kryeministri, qoftë dhe ajo zëvendës kryeministri e tjera, i kanë të tëra në dorë zotëri. Pjesë deri tani i ka penguar Spaku, Spaku nuk ka kryer detyrën
që të hënën e kaluar, të shtunën e kaluar si sot, nëpërmjet misionarit të vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës i thanë Altin Dumanit filluar arrestimet, duke filluar nga java e tanë, duke filluar nga jana që kaloi tani. Altin Dumani nuk e bën këtë gjë. Dhe unë besoj që nuk do ta bëj, sepse Altin Dumani është i shantazhueshëm nga Edi Rama dhe nga pasuritë që ka. Sepse dhe Altin Dumani ka pasuritë që ka deklaruar dhe e di ai ku është ngorën Gozda, kur ka thënë Gozda. Kështu që për mendimin tim, ai duhet zvendësuar urgjentisht me një njeri të ndershëm, të besueshëm, që të mos jetë pjesë e shantazhit të Edi Ramës dhe të Sali Berishës dhe të planeve të tyre, dhe një njeri që të bëjë detyrën. Altin Dumani nuk do ta bëj, nuk do filloj arrestimet, po të them unë. Është prekacak ose është i kapur prej tyre. Dy gjëra janë. O trembet, o është i kapur prej politikës. S'ka arsye tjetër. Të tëra rrugë tjera ka të hapura të lira, mbështetjen amerikane ka. Zoti Islami, si e lexoni operacionin e fundit të SPAK-ut, i cili arrestoi disa biznesmen, avokat, dy punonjës policie, duke goditur një grup të fuqishëm të trafikut ndërkombëtar të drogës, por nga ana tjetër nuk pam emra zyrtarësh të shtetit të fuqishëm apo emra politikanësh, ndërkohë që duhet të dyshojmë, po themi pra të ngrem dyshimet, se ky rrjet i trafikut të drogës është zhvilluar në hundën e zyrtarëve të shtetit dhe të politikanëve, duke qenë se padyshim droga ka kaluar përmes portit, qoftë në vende të fqinje, por edhe në Shqipëri. Ju si mendoni, pse SPAK nuk ka bërë të ditur emra politikanësh dhe a mendoni se mund të ketë emra politikanësh që janë të përfshirë në këtë rrjet ndërkombëtar të trafikut të drogës? Pak më parë, pikërisht kësaj pyetje ju jam përgjigjur, kur ju thash që kartelet e drogës drejtohen nga kryeministri, nga ministri i brendshëm, nga strukturat të veçanta të policisë shtetit, se nuk janë të policisë shtetit ashtu. Po policia i shkretë shikon trafikantin dhe nuk guxon të flasë sepse i ikën koka. Sepse trafikantët kanë mbështetje të plot absolute te politika. Arrestimet që janë bërë zotëri, janë bërë edhe aq sa i bën se u detyruan nga shteti italian dhe nga policia italiane. Se po që për Dumanin me shok këtu, asnjë nuk do arrestohej. Dhe ne presim që të arrestohen krerët e vërtet të drogës të Shqipërisë, të karteleve të drogës. Dhe krerët janë në dy partitë politike të mëdha, PDPS baras PPS. Sipas dosjes së SPAK-ut që ka dalë nga ky operacion, theksohet se droga është transportuar edhe me valixhe nga persona që kanë pasur pasaport diplomatike në vendet e Amerikës së Jugut. Në këtë rast, për të vijuar që nga pyetja e parë, çfarë do të thotë kjo pjesë e dosjes? Pra, a tregon lidhjen me politikën apo është rast i veçuar? Absolutisht po, ka përgjigjen brenda kjo pyetje. Zotëri, nuk mund të bëhet asnjë e këtë qartë që nuk lëviz një qime koke, nuk del dot jashtë kufive, pa kontroll e policisë shtetit, pa miratimin e tyre. Janë ata zotëri që bëjnë të tëra këto, nuk kemi unë e ti. Janë ata që e organizojnë dhe e drejtojnë dhe mbështesin kontrollin dhe trafikun e narkotikëve. Nuk mund të bëhet ndryshe. Kush e jep pasaportën diplomatike zotëri nga dhe? Dhe kush janë këta persona që kanë garanci që sa të marrin pasaportë diplomatike për të lëvizur lirshëm? Pra janë ata persona, ata zyrtarë të shtetit të mesëm apo të lartë, që lëvizin me çantë diplomatike, me pasaportë diplomatike, pa kontroll natyrisht, dhe bëjnë trafikun e drogës. Se këta që pinë drogë të ku e gjenë, që s'u kam thënë mua, unë për një pyetje policisë shtetit, ku e gjenë drogën këta që marrin heroin ditë për ditë dhe që qarkullon? Pa ta thonë nga hynë. Se pa kontrollin e policisë nuk hynë do të një midhë në Shqipëri. Jo, janë segmentet e policisë shtetit të orientuara dhe të mbrojtura nga ministri i brendshëm dhe nga kryeministri që bëjnë trafikun e drogës në Shqipëri. Kjo është taksative, është e pa kontestueshme. Ndaj dhe departamenti amerikan i drejtësisë ka dëguar njëri zyrtarin e vet, ndaj dhe DEA amerikane ka zbritur këtu dhe po merr situatën dorë, ndaj dhe zgjedhjet
pa dyshim që nuk njene, nuk u njone, nuk do njene, nuk qënë këto zgjedhje, dhe ndërkohë pritet unë pres një orë parë që të marë pushtetin qeveria teknike që është ngritur sot e 20 ditë më parë. Zoti Islami, po sipas dosjes së SPAK-ut theksohet se janë dërguar para të nxjerra nga trafiku i drogës në Shqipëri përmes autobusëve, shuma që nisin nga qindra mijëra euro deri në miliona euro. A mendoni se kjo është skema përmes së cilës dërgohen para nga jashtë për t'u sjellë në Shqipëri dhe që më pas pastrohen në industrinë e ndërtimit në Tiranë? Absolutisht po, e besoj. E besoj sepse autobusët nuk i kontrollon njeri. As qytetarët në përgjepa nuk i kontrollon njeri. Edhe kur kontrollojnë valizet atje, policët e doganës ose doganierët, shikojnë ku të gjejnë ndonjë mall kontraband që të këpusin ndonjë rushpet nga tregtari apo nga shoferi. Por nuk e bëjnë punën për të zbuluar çfarë ndodh, sepse dhe çfarë transportohet. Lekët nuk kanë aromë, lekët nuk kanë erë, lekët qihen shumë kollaj. Pra të kontrollojnë çantat, një për një. Ta bëjnë, duke qenë se ne kemi këtë situatë që nëpërmjet autobusëve po vijnë miliona euro të padeklaruara, atëherë duhet të kontrollojmë njerëzit që hyjnë e dalin. Zoti Islami, presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro e ka konsideruar mafjen shqiptare si një ndër mafjet më të rrezikshme, e cila sipas tij po tenton t'i sabotojë edhe zgjedhjet në vendin e tij. Ju si mendoni, sa e rrezikshme dhe sa e fortë është mafja shqiptare që ka shkuar deri në këtë pikë, sa rrezikon sipas tij të sabotojë zgjedhjet dhe të krijojë destabilitet në Venezuelë? Shiko, ka shumë të drejtë. Mafja shqiptare kur arrin dhe përcakton ministrat dhe oficerë dhe gjyqtarë dhe prokurorët i përcakton mafja në Shqipëri, i urdhëron mafja se kush do vjet drejtore, kush do vjet nëndrejtore, kush do vjet prokurore, kush do vjet gjykatës. Në Shqipëri këta i komandon mafja. Dhe prandaj dhe drejtësia është në këtë ditë, dhe prandaj dhe ai Nicolas Maduro ka shumë të drejtë dhe shumë e vërtetë ai këto ai. Mafja shqiptare është më e rrezikshme sot në botë. Si mendoni, cilat janë ato dosje të nxehta të viteve të fundit që SPAK duhet të marrë në dorë për t'i çuar përpara dhe për të vendosur para drejtësisë zyrtar dhe politikanë të niveleve të larta që janë të korruptuar, por nga ana tjetër edhe grupet kriminale që duhet të luftojë? Janë vrasjet që janë bërë në kufi në 92-shin, në 90, 91, 92, piramidat, parat e piramidave, mirë them, janë krime që janë të pasbuluar akoma dhe sot e kësaj dite që janë vrarë qytetarë shqiptarë ose aktivistë për lëvizjen të luftës të UÇK-s, siç ishte Remzi Hoxha, janë vrasjet e 21 janarit, janë vrasjet e Gërdecit, që dele dhe Kapardiset ishtë qef i shtabit përgjithshëm të ushtrit që se zë njeri në goja, që është përgjegjësi kryesore për Gërdecin, pastaj vjen Fatmir Mediu që ishte udhëheqësi politik dhe patjetër që ka përgjegjësinë numër 1 aty, janë një sër dosjesh të nxehta të cilat SPAK-u nuk guxon t'i prek me dorë sepse është kupola e krimit në drejtimin e shtetit shqiptar. Dhe kjo kupol krimi ka vetëm një emër, Sali Ram Berisha. Si e parashiko? Dhe të lutem, dhe se ta Sali Ram do më thënë Rama, Salihu, Idi Rama dhe Sali Berisha janë përgjegjësit kryesor të kësaj situate. Prandaj dhe SPAK-u nuk guxon të lëviz, prandaj dhe SPAK-u nuk guxon të zbatoj ligjin. Për vetë ti e ka, për mendimin tim e ka shumë gabim sepse do vi ora gjapin llogari për mos kryen e detyrës. Se ligji të kap, ndash për mos kryen, ndash për kryer për shkeljet e ligjit. Si parashikoni goditjet e SPAK-ut për gjatë këtij viti dhe çfarë pritet nga Altin Dumani, duke qenë se në dhjetor të këtij viti ati mbaron edhe mandati në krye të SPAK-ut? Nuk pres gjë, se po të ishte për të bërë do të kishte bërë. Tani ku gjysmë e vitit. Nuk pres gjë nga Dumani.
Unë nga Dumani prezente mëngjes, po është burr t'jap dorëheqjen ose të filloj arrestimet që sot, është shtumë. 2 rrugë ka. O do filloj arrestimet se i ka doset gati, ose t'jap dorëheqjen. Dorëheqja nuk e jep dot se ka marrë ca para që është paguar për atë punë dhe se ka bërë detyrën dhe s'po e bën. Prandaj nuk pres gjë prej tij. Megjithatë, nuk dihet mund nga presione ose nga detyrimi ushtrim presioni nga instanca më të mëdha mund të lëviz, po pak shpres kam tek ai njeri për të bërë këtë punë. Nuk është do këllçe kjo thot populli. Që të bësh ato arrestime duhet të jesh me të vërtet të jesh trim. Ai s'është trim. Po, a mund të marrë kurajo dhe guxim nga amerikanët, duke qenë se vetë zyrtari amerikan e takoi personalisht, po themi, në vizitën e tij të fundit? Pse s'ka marrë? Zyrtari amerikan ka qenë që pardje këtu. Dje, sot, nesër, ka qenë që të premte, më fal. Pra e thonë premte, shtunë diel, çka ka bërë, çka pret Altin Domani. Mos u bëni më me Altin Domani se ka mbaruar funksioni epoka e Domanit. Nuk bën dot Altin Domani arrestime, mbaroi ajo punë. Ose nuk do të bëj. Nuk do. Të dyja janë. Edhe nuk mundet dhe nuk do. Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Dhe unë ju falenderoj juve për ftesën dhe nëpërmjet jush përshëndes të gjithë teleshikuesit tuaj. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.